Në 24 orët e fundit janë identifikuar 182 persona të dyshuar me COVID-19, të cilët janë raportuar nga urgjenca mjekësore, nga mjeku i familjes dhe nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor. Nga këta persona, 6 prej tyre kanë rezultuar pozitiv, 4 gjenden në Tiranë, 1 në Elbasan dhe 1 në Korç. Kjo çon numrin e personave të testuar në 2753 dhe nga të cilët janë identifikuar si COVID-19 pozitiv 383 raste. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur 22 qytetarë, të cilët kanë pasur forma të rënda të sëmundjes, si dhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 qytetarë janë shëruar nga kjo sëmundje dhe e çojnë numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 131. Gjithashtu, ju informojmë se 67 persona ndodhen të shtruar në shërbimin e sëmundjeve infektive në QSOT dhe 5 prej tyre janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi ndodhen të shtruar 7 persona, prej të cilëve 6 janë në terapi intensive dhe 3 pacient janë të intubuar. Harta e të prekurve nga COVID është përhapur, siç e kemi thënë, në Tiranë, në Elbasan dhe në Korç. Gjithashtu numër të rëndësishëm rastesh ka Shkodra, Durrësi dhe Fieri. Dua të theksoj që deri më tani ne vërejmë se kemi disa vatra të cilat i kemi identifikuar në Tiranë, në Korç, në Elbasan, në Shkodër, në Durrës, por që kryesisht janë vatra familjare. Kjo edhe për shkak të masave të distancimit social apo distancimit fizik të cilat janë marrë deri më tani. Ajo çka është e rëndësishme është që qytetarët duhet të zbatojnë rregullat në mënyrë që edhe vatrat brenda familjes, pra ato vizitat familjare apo shkuarje në raste të mortit apo element të tjerë të gëzimit, të datëlindjeve e tjerë, jemi në një kohë pandemie dhe duhet të zbatojmë të gjitha rregullat në mënyrë që edhe vatrat familjare të mos i kemi kaq siç i kemi pasur deri tani. Dhe në këtë mënyrë ndihmojmë të gjithë qytetarët dhe të gjithë shoqërinë tonë që të zbusim jo vetëm kurbën e sëmundjes, po dhe të ngushtojmë të gjithë atë spektër të sëmundjes në mënyrë që të fillojmë edhe jetën normale. Prandaj është shumë e rëndësishme që të zbatohen këto masa dhe të mbahet mask kur shkojmë në supermarkete, në mjedise të grumbulluara dhe të ruhet distanca midis njëri tjetrit. Ju faleminderit.